Si që dhe e keni marrë vesh rreth orës 10:40 në qytetin e Rreshenit, ka ndodhur një ngjarje e rëndë. Në lokalin e tij është vrarë me armë zjarri shtetas i Martin Marku Bardhi. Janë plagosur dhe 3 persona të tjerë që kanë qenë në tavolinë me të. Autorët e ngjarjes janë 2 persona të maskuar me një forestrat, e cila pak pas ngjarjes është djegur në fshatin Zyq. Nga shërbimet tona është vajtur më njëherë vendin e ngjarjes, edhe në ngjarjen e parë këtu ku ka ndodhur vrasja dhe në kupën e digjit mjedi. Nga gjitha shërbimet, forca speciale RNEA, forca të ndryrjes shpejt, po kontrollohet territori në mënyrë intensive dhe gjitha drejtoritë tjera kanë ngritur pika të shumta kontrolli për kapjen e autorëve dyshuar të ngjarjes. A ka ndonjë pistë mundshme hetime të cilat po referohet policia? Ne kryejmë veprimet e para procedurale me ngjarje, jemi akoma në fazën e parë, dihet konflikte që kanë pas fisi Bardhi me fisi të tjera dhe po punojmë për zbardhjen e identifikimit sa më të shpejtë të kapjen e autorëve. Automjeti i cili gjet i djegur në pronësi të kujt është? Akoma po kryejmë veprimet e para hetimore, para prake, shumë shpejt do ta mësojmë në pronësi të kujt është, do japim. Si është gjendja e tretë plagosurve? Dini që janë nisur? Janë nën kujdesin e mjekëve, janë në spital. Kaç kemi për moment? Liga me viktimën kishin lidhje apo gjëra? Kanë qenë në tavolinë, kanë qenë në tavolinë.